të të pyes. A është një mënyrë për të hequr vëmendjen nga një sistem që ra brenda pak muajve? Në fakt është një sistem që ka rënë brenda pak vitesh, sepse ka kohë që flitet për një sistem që unë dyshoj edhe kam të drejtën time. Pra sa jemi të sigurt flas. Është një sistem i është një ngjarje e cila është paralajmëruar dhe ka ndodhur në rrethana të cilat ende autoritetet shqiptare nuk vinë të japin një përgjigje. Zyrtarisht kemi nisjen e tre hetimeve për këtë çështje. Hetimet e para nisën në fillim të muajit korrik, në mes të muajit korrik, pastaj u pasua me shtatorin, me nisjen e shtatorit kur sulmua sistemi Teams, ndjes, pastaj kishte një publikim të dhënash që përveç zyrtarëve të tjerë shkonte deri tek ministri i Brendshëm, publikimi i emailëve të tij edhe i kontakteve të tij dhe më pas kupa u mbush me numër 1 të policisë i cili ishte edhe si thua arritja e një qëllimi në vetvete qoftë e hakerave iranian të paktën kështu dim zyrtarisht nga autoritetet për të dhënë atë mesazhin që mund të godasim edhe aty ku informacioni duhet të jetë më sensitiv dhe më i ndjeshëm. Ndërkohë, tani çështja është ajo që duhet të kuptojmë çfarë rrezikojnë gazetarët që i publikojnë këto dhëna apo mediumet e ndryshme. Çipa më pas gjinë. Asgjë. Unë mendoj, Javio, kam përshtypjen që është diçka e cila ndjes. Kam përshtypjen që sepse nuk e dëgjova mirë kujt. Është diçka e cila përbën vetëm ato çfarë konsiderohet si propagande e autoriteteve. Në këtë rast edhe prokuroria luan pjesën e saj, natyrisht në dobi të saj është që të dhëna të mos dalin, të mos publikohen, por asgjë s'ka për të gjetur gazetarët, nëse do të zbatojnë natyrisht edhe kodet të cilat edhe normat të cilat referohen dhe funksionojnë në bazë të ligjit shqiptar edhe mbi media. Në qoftë se gazetarët do të vijnë të respektojnë këtë çështje dhe këtë funksionin të cilin ata ushtrojnë, ato që paracakton ligji, nuk ka për patur një problem në lidhje me këtë çështje. Është e çuditshme në fakt sepse prokuroria thotë se nuk lejohet ripublikimi të dhënave, disa të dhënave që janë publike tashmë, pasi janë sekrete hetimore. Në grupin nga ku rrjedhin këto të dhëna të Telegramit ekzistojnë miliona njerëz që nuk janë vetëm shqiptar, por nga e gjithë bota, të drejtën e aksesimit. Nuk e di çfarë sekreti hetimor përbën pavarësisht se prokuroria e përdor si tok fjalësh. Tok fjalësh, të cilën referohet ligjit, por një ligj që në rastin konkret ka rënë që në momentin kur faqja është sulmuar, të dhënat janë sulmuar dhe disponohen nga miliona njerëz.